Mbrëma të dashur shqiptar. Po e testojmë fillimisht apo dëgjohet mirë, e pastaj do të vazhdojmë së bashku me këndua me Sarandën, që ka ardhë prej Gjermanijës, i cilë ju përshëndet të gjithve. Do ta rifreskojmë atë lajfin që ishte para dy vitet të shtëpia e Sarandës në Gjermani. Kalonë sa më mirë, ne po vazhdojmë të këndojmë disa këngë, për me hup stresin ose në ngarkesën e pa drejtë që është duke u bë popullatës në këto ditë, siç e dini edhe vetë. Prandaj këtu jemi me u relaksu shpirtin edhe zemrën. Respekt. Okej. Apo i përshëndes pa gjithë veçorët këta vendot. Edhe kërve qartë dhe vendur. Përshëndetje të gjithve, ku do që jeni. Afro pakilis. Spokopni. Spokopni dytë, për shto. Adi, nuk përrok një dytë, për shto për thonë. Për shto për thonë më lërgë. Si ju ke fang, e po të gjohet mirë, mos shkoj shumë lanë, se në është të gjohet mirë. Okej. Po është drejnë. Nështë. Okej. Bravo, Salon. Zoni nivel, ha? Qa po këndojnë shkoj tjetër? Po, atë të gjemi. E kama ke në fërë shumë herë. E ka po shumë. Atë të gjemi. Nesër, nuk se s'jam kesh mirë.